titulli që është zgjedhur për biseduar apo ligjëruar rreth saj veçoritë e Islamit, na imponohet me kalimin e kohës dhe mungesën e informatave tek muslimanët. Sidomos pas sulmeve të një pas njëshme që i bën Islamit dhe muslimanëve dhe tentimi për të instaluar tek muslimanët kompleksin e inferioritetit, kompleksin e vlerës së ulët. Dhe fatkeqësisht me kalimin e kohës dhe nga ndikimi i madh i medjave është arrit një lloj efekti i këtij. Që shumë musliman u vjen turp se janë musliman apo kur flitet për Islamin ata nuk janë të gatshëm të flasin, të mbrojnë Islamin dhe të tregojnë e përsin dhe veçuri që ka Islam. Dhe dukurisht nga kjo problem, nga kjo pikënisje, nga kjo situatë bashkore që është ju, dhe më thonë, e pamë të arsyeshme që të tentojmë të shpalosim disa veçuri që paraqesin vlerat e Islamit. Me të cilat vlera Islami është bërë fe e cila ofron zgjidhje për problemet e ndryshme me të cilat ballafaqohen njerëzit. Dhe mu kjo është shkaku kryesor që shumë jo musliman kur e studiojnë dhe urrëtojnë Islamin e shohin se i vetmi është Islami ai që u ofron njerëzve zgjidhje të problemeve apo ashtu si kurse ka mërtuar diplomati i njohur gjerman Murat Hofmani në limën e tij Islami si alternativë. Do të ai si diplomat, si njeri domethënë i politikës dhe me përvojë të madhe në jetën e politikës, ambasadori i Gjermanisë në Maroko, dhe studimi i tij i holësishëm Islamit e ka sjell atë situatë që të jep vendimin e tij ose mendimin e kryesor se Islami është alternativë që i zgjedh të gjitha problemet që ballafaqohet me të botën përgjithësi. Normalisht ai nisi të ka shqyrje e vetë gjermane, pastaj e tregon si zgjidhje për mbarë botën. Edhe kur jo muslimanët kanë arën këto përfundime se Islami është alternativë edhe zgjidhje e mundshme për problemet që ka bota, ne si musliman edhe më parë duhet kemi kësi botë kuptime dhe bindje. Andaj duhet ta luftojmë kompleksin që krijohet me kalimin e kohës në zemrën e besimtarëve dhe mendjen e tyre, përkundrazi t'i bëjmë besimtarët krenar, të mburen se janë musliman dhe normalisht nga situata defanzive të kalojnë në situatën ofanzive. Përkundrazi të tregojmë vlerat që ka Islami. Dhe se këto vlera janë në dobin e mbarë njerëzimit. Nuk fiton prej këtyre vlerave të musliman për edhe jo musliman. Nëse bëjmë një retrospektiv historisë në kohën Osmanlive në Balkan, do të shohim se prania e muslimanëve dhe hyrja e pjesës së madhe të njerëzve të Ballkanit në fe ka qenë ajo që e ka ndihmuar ekzistimin e balansit dhe tolerancës mes feve. Dhe të shumë herë kur folet rreth një virtyti që ka populli shqiptar se tek ata është ruajtur ky balans mes feve dhe tolerancës ndërfetare, harrojmë të përmendim një element që shumë me rëndësi. Kush e siguron tolerancën? Shumica apo pakica? Çdo herë shumica mund të ofron tolerancë dhe shumica mund të krijon intolerancë. Andaj në Maqedoninë para luftës së 2001-shit kishin probleme shqiptarë dhe u mungoheshin të drejta. Pse? Sepse shqiptarët nuk kishin shumicë në këtë qytet. Edhe u dash të bëhet lufta që pastaj të bëhet marrëveshja e Ohrit dhe pastaj të instalohet principi i banditërit që të mbrohen të drejtat e pakicave. Domthonë pse se shumica e instalon tolerancën. E tash kur na krenohemi me faktin se tek shqiptarët për shembull ka tolerancë mesfetare, nuk duhet të harrojmë se këtë tolerancë Islami e ka promovuar. Andaj se muslimanët janë shumicë. Maqedoni 98%, 100% musliman, Kosovë 98% musliman, Shqipëri 70% musliman. Për shqiptarët ata e kanë promovuar tolerancën dhe ata e kanë instaluar si vlerë tolerancën. Për këtë shkak muslimani asnjë nuk duhet tani vetëm të turpruar dhe me kompleks kur dhe më thonë flitet për Islam. E kundër ta, në duhet të kalojmë në fazën ofanzive të promovimi të vlerave të Islamit. Të tregojmë se Islami është mëse i dobishëm jo, po mëse i nevojshëm për të mbijetu populli jonë. Sepse me Islam për pos shpëtimit në ahiret të Allahu Gjereshan, në shpëtojmë edhe në dynja si kam, në shumë aspekte, në aspekte të tani bashkohor problemin e mbrojtjes së familjes, që është qelizë e shoqërisë, edhe ti nuk mund të kesh kamp të shëndosh, nëse nuk ke shtëpi të shëndosh,
a nuk ke mundësi të kesh shtëpi të shëndosh nëse mungon edukata, elementi më i mirë që ndihmon në edukimin e familjes është feja. Të gjitha mënyrat tjera që i promovojnë të tjerët, duke e promovuar arsimin, domethënë sistemin edukativ arsimor shkollat apo shkollat private apo trajnimet dhe kurset e ndryshme, të gjitha ato nuk arrin të instalojnë edukimin dhe moralin në familjet tona. Për këtë shkaqe do të na imponohet na të flasim për problemin e vlerave të Islamit, veçorive të Islamit, atë që ofron Islami, domethënë në vetvete që e bën, në vetvete dhe që e ofron tjerëve si zgjidhje problemeve të tyre. Për atë shkak në këtë rast kujtohet ajeti kuranor ku Allahu xhallahu xhallahu thotë: "Wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin", mos u mërzitni, as mos u lëngjtoni se jeni më të lartë nëse jeni besimtar. Domethënë do të burrësh. Pse e besimtar, pse e musliman, nuk fundi fundit ti nuk, nëse nuk mburesh me tëndën, ti nuk mundesh domethënë të kuptosh as tjerët. A ne ti duhet dish kush je ti që të kuptosh kush janë tjerët dhe pastaj të instalohet domethënë dialogu apo biseda apo debati dhe polemika mes te dhe tjetrit. Edhe fatkeqësisht na jemi në situatë të këtill ku na nuk e njohim veten dhe pastaj dëshirojmë të bisedojmë me tjetrin, të marrin vlerat të tjetrit, nuk e njohim edhe tjetrin asa duhet, dhe këtu krijohet domethënë një situatë mjaft konfliktuoze, një situatë mjaft e vështirë, fatkeqësisht nxjerrim në shesh domethënë gjysmë vlera apo pseudo vlera. Edhe në këtë rast domethënë na e dëmtojmë armërinë e popullit tonë. Feja, të cilën e solli Allahu xhaleshanuhu nëpërmes pejgamberëve të vetë që e përfundoi me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ishte në versionin e fundit të plot dhe pa mangësi. Jo që të kaluan ka pas mangësi, mirë po me qëllim Allahu Gjellëshanu, se i ka dërguar pejgamberët për kohërat të caktuar dhe për popujt të caktuar, do të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka dërguar për mbar botrat, për mbar njerëzit dhe për mbar kohërat. Andaj ka qenë edhe versioni përfundimtar dhe i fundit dhe i plot, nuk ka lënë të mangësira. Andaj thot Allahu Gjellëshanu Kuran, el jome akimeltu lekum dinakum, u atmem të alejkum një emati, u arraditur e kumën islam adina. Sot u a kam plesua ju e fejnë dhe dhuntit, dhe jam dakor që fejnë ju e tjetë islami. Dhe ka të reguar Allahu Gjeleshanu se islam është vazhdimësi, në vazhdimësi thirje e gjithë pengamerve që nga adhejme alësëm dhe të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj muslimat edhe me këtë element janë para tjerëve. Se unë si musliman, kur hidhërohem, kur dikush e në përkam figurën e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, hidhërohem gjithashtu edhe kur dikush tenton të nëpërkam figurën e Isaut a.s. Hidhërohem edhe kur dikush tenton të nëpërkam figurën e Musait a.s. edhe Ibrahimit a.s. edhe Nuhit a.s. Gjithë pejgamberëve që kanë qenë më herët, lanu fariku baina hadim min rusuli. Ne nuk bëjmë dallime mes pejgamberëve, të gjithë janë pejgamberë të Allahut, të gjithë i pranojmë. Andaj ne jemi në avantazh. Ne jemi përpara. Nuk kemi kësi probleme. Andaj ne imbrojmë edhe pejgamber tjerë që janë të Allahu xhaleshan, edhe pse popull, për shembull, ose fe tash bashkore si kristianizmi apo hebreizmi, ata mundohen ti mbajnë vetëm se pejgamberët e tyre dhe nuk e ngrisin zërin, domethënë kur ofendohet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Qëllimi është me tregu se Islami në këtë formë e fundit që është dërguar njerëzve nëpërmes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë e plot. Edhe normalisht me vetë flakën që ka qenë e plot është e dalluar mbi fe të tjera, është e vetmja e pranuar te Allahu xhaleshanu, inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Fe e vetme pranuar te Allahu është Islami, dhe ai që kërkon fe tjetër përpos Islamit këtë kuptimin e gjerë, do thotë nuk do të pranohet prej tij, dhe ai do të jetë i humbur. Normalisht kjo fe bart në vetvete, do thotë plotësinë, bart në vetvete mëshirën, drejtësinë, urtësinë, që gjitha këto domethënë tregojnë se është fe e plotë që vjen prej Allahut subhanahu wa taala, i cili ka dituri absolute, dhe normalisht çdo gjë që vjen prej Allahut xhaleshanu dhe që ka dituri, i cili ka dituri absolute, ajo do të jetë e dobishme dhe në interes të njerëzimit. Andaj do të kur e kemi parasysh këtë fakt se Islami është si fe e dërguar nga Allahu i gjithdijshëm dhe i gjithurt, dhe se i përmbush të gjitha nevojat e njerëzit, pasi që njeriu Allahu xhaleshanu ka krijuar dhe ai më i miri e din se çka nevojë për të, atë të gjitha mësimet e Islamit kanë ardhur në përputhje me natyrën e tij.
dhe për të plotësuar nevoja që ka ai. Në atë formë që mos i tekalon kufit dhe mos të bëhet edhe një gjë e dobishme e dëmshme pas e për te. Për shembull edhe ushqimi si ushqim ka rregulla të ngrënjes. Nëse ushqimi që është i dobishëm, nëse e tekalon kufitin bëhet i dëmshëm. Andaj nëse keni vërejt nga shkimet e shumëta dhe raportet televizive dhe lëshë se prej smundje më bashkore është puna e kilogramve të tepër që kemi në trupin tonë, do të numri i madhe atyre që janë më të trashë sa që duhet të jenë zakonisht. Edhe kjo është bëta smundje bashkore që kulumtohen dhe odhën mënyra e mënyra se si të largohet pesha e tepruar të njerëzit. Pse? Se ushqimi domo nuk është ndarë mirë, por kur teprohet, edhe nuk konsumohet ashtu si duhet, normalisht kjo është pasojë. Pra çka Islami edhe ushqimi si ushqim që është dobishëm, ka treguar rregulla që kur ta hash atë ushqim, do thotë ta hash në atë mënyrë që jetë i dobishëm për ty, as i dëmshëm për ty. A do thotë Allahu në Kur'an për shembull, kulu washrabu wala tusrifu, innahu la yuhibbul muslimin, hani dhe pini dhe mos teproni se Allahu nuk e don atë që tepron. Andaj me kufi. Apo hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i mjaftojnë britarimi disa kafshata për ta mbajtur shpirtin gjallë. E nëse ka domosdoshmë të hanë më tepër, atëherë le ta ndanë bakun e trin tre pjesë. Një pjesë për ushqim, një pjesë për pije dhe një pjesë për frymëmarrje. Do thotë, shikoni tek udhëzimin dy forma. Formën e parë mos tento ta mbushish barkin vazhdimisht se ngopja e barkut ka pasoja pasaj. Se ka dhe më thonë, e ka forcimin e epshit. Forcimin e epshit. Po, ta zanë se tash njëzit janë kategorit e ndryshme, dikush ja ka lakmi për të ngënë, shumë dikush nuk ka lakmi. Po, aj që ka atër të ketë parasysh limitin, kufin. Kjo është minimumi dhe kjo është maksimumi. Dhe më thonë, disa kafshata sa me gjallë është minimumi, e njëtë edhe për ushim, njëtë edhe për pije dhe njëtë edhe për frimarje, është maksimumi. Edhe çdo tejkalimi këtyre kufive limiteve është ndam tandin pastaj. Është ndam tandin sikur se përmendja si shembull peshë e tepruar, kjo është një shembull, ama s'dasim se sa smundje vijnë si pasojë e ushqimit jo të rregulluar. Andaj nëse ndalim vetëm për këtë element flasim, ama nuk duhet të flasim vetëm për këtë element se kemi shumë pika që sigurisht nuk të arrim ti tregojmë gjëra si sa duhet, mjafton për me të kuptuar sa detajisht ka dhe mësime dhe procesi islami që të mbron ty si individ dhe të mbron ty si shoqëri pasaj. Shembuj, të bim disa shembuj, shembuj i part, principet e besimit që i promovon islami, janë principet që nuk dalot me të vetëm islami, vetëm Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po janë principet që në to ka thi kanë thirur e pejgamberët para ti. Andaj, ne jemi kontinuiteti i të mirës, shikoni, ne jemi kontinuiteti i të mirës, i thartë e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Muslimantë e sotit janë i thartë e të gjithë pejgamberëve që kanë thirrë të mirë në besim të shëndosh sheku i Merab. Fat Allahu jalla shanu duke vërtetuar këtë gjë, kulu amanna billahi wa ma unzila ilayna, thuaj i besojmë Allahut dhe asaj që e ka shpallur Allahu për ne dhe asaj që e shpall Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit, mive të ti, wa ma utje Musa, ajo që është dhe Musaut, Isaut, wa ma utje nëbiune mi robim dhe asaj që janë dhamp, që është dhamp e nga merve për dhërë të dhe, la në fërbi kubejnë e ahadim minhum, ne nuk bëjmë dalime mes për nga merve, wa nahnu lehu muslimon, dhe na Allahu Gjeleshan i dërdohemi. Dhe të besimtarët muslimat, me qka urdhërohen, shkoni se të Allah, thuni, o ju muslimat. I besojmë Allahot, Muhammed Tarisam, edhe për nga mërë dhe me radhë, Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit, fëmijët e tyre, Musaut, Isaut, kontinuitet, andë besimi jo nuk ka kundi farë kontradikte me besimin e pasët të Isaut alesam, me besimin e pasët të Musait alesam, pa u deformu dhe, pa u degeneru, pa ndërhyj dore një ju që ndryshon fejnë që ka qenë e pranishme dhe më thonë në kohën e Musait alesam, në kohën e Isaut alesam. Pra, kjo është veçori. Në besimi jonë, nuk qenë ka besim i ri. Nuk qenë ka besim që është nxjerrë nga konteksti e historik. Por është besim që përputhet me thirrjet e gjithë pejgamberëve që kanë qenë më herë. Edhe normalisht se përmban në veti do të besimet dhe botkuptimet e plota dhe të shëndosha që janë në interesin e njeriu. Kjo fe islami,
që ka bazën e vetë besimin në Allahun Gjellëshanu, dhe si fryt i këti besimit pëse vjen veprimi për të arritur gjërat që e kënaqin Allahun Gjellëshanu, duke patur kujdes për sinqeritetin në këto vepra, do më thonë nuk ka dyshim se është feja me plot dhe me mirë dhe me meritore për të pasuar prej krejt njerëzve. Një fej e cila besimin në këtë fej është kontinuitet i asaj që ua ka dërguar Allahu Gjellëshanu për nga mërë, pa dyshim se është e pamundshme të jetë fej ku ka kontraste, kontradikta dhe të refuzohet për njerëzve. Sepse përveç fakteve që i përmban në vetë vete Kurani dhe Suneti, është edhe argument tjetër dimës në këtë dëtim edhe se kjo është kontinuitet i pejgamberve më të hershëm. Pastaj, fakti se kjo fe urdhëron në çdo gjë që urdhëron është e vërtetë. Dhe këtë domthonë çdo të vërtetë e pranon me gjithë sinqeritet, dhe se këto të vërtetë e të marrëna prej burimeve të pashtërura të shpallës së Allahut xhaleshau që i vërteton. Logjika e njeriu dhe natyra e pasën e tij, atë si ka mundi të refuzojnë këto fakte dhe argumente dhe mos besohet në to. Feja e cila urdhëron në sjellje të mirë, në vepra të mira, në moral të lartë, në punë për interesin e njerëzimit, që stimulon drejtsinë, dhuntinë, mëshirën, që e pengon, që e ndalon zullumin pa drejtsinë, sjelljen e keqe, a ka mundësi domthonë që kjo fe mos jetë e vlefshme dhe mos jetë domthonë e avancuar prej qëllimeve dhe feve dhe ideologjive të tjera. Qëllimi është me tregu se besimi që është bazë e kësaj fe është ajo që e pastron zemrën e njeriut, ja pastron shpirtin e tij, e pasuron vestolisë me vlera dhe morale të larta dhe e bën që të bën vepra të mira. Andaj kjo është shembulli i parë rreth besimit të që është bazë e fesë islame. Shembulli i dytë, nëse ndalemi të analizojmë shtyllat tjera të islamit, namazin, zekatin, agjerimin dhe haxhin, do të shohim se të gjitha këto luan një rol shumë të rëndësishëm në ngritjen e personalitetit të njeriut, ngritjen, ndërtimin e personalitetit të dobishëm të njeriut, personalitetit pozitiv të njeriut, personalitetit i cili do të jetë i vlefshëm në shoqërinë ku ai vepron dhe jeton. Namazi për shembull, që shumë kush për shembull shpeshherë kur flasin për namazin, thotë deri kur do të flasin për namazin, a njerëzit kanë shkuar në han. Namazi, domethënë i ngjan krah, nëse bëjmë një krahasim, imani është, do thot, bima e mbjellur në zemrën tonë, e namazi është ujitja e kësaj bime 5 herë në ditë. Andaj nëse nuk e ujit këtë bimë ti me namaz, fat imani jot. Pra ti nevoj ta, do mund ta kultivosh imanin tënd, e njëra prej mënyrave më të shëndosha dhe më të suksesshme për ta kultivuar imanin tënd, padyshim se është namazi. Normalisht namazi krijon raportin tënd me Allahun Gjeleshan, raport special që të manë në link të vazhdueshëm me Allahun Subhanahu wa Taala, dhe kjo pa dyshim të afistikon shpirtin tanë dhe nuk lejon të bish poshtë, të bish në nivelin dhe më thonë e kafshë, ma dhja dhe në nivel më të urtë se kafshë, sepse kur Allahu Gjeleshan e dërgoj shpalljen e cila është konform natyres e njeriut dhe përputhje me nevojët e ti, kur njerëzit nuk e përfillin shpalljen, bin nga niveli i lartë që Allah e ka ngrit njeriu në nivelin e ulë. Allahu subhanahu wa ta'ala tregon se e ka ngrit dhe ka dërru njëri unë o la ka të kërën në bëni ademe a la këthirë mimë në hamelnahum al barri vë lëbëhër, e kemi ndërru dhe kemi ngrit njëri unë bi shumë kriesa tjera që anë tokë edhe në uj. Mire po kër njëri u refuzon shpallin dhe uvzimet e Zotit Gjeleshanu bjev thumë më rëdet nahu asfele safirin le ka të kërën në insanën fi ahsin takvim thumë me rëdetnahu asfele safirin, e kemi krijuar njëri në formën më të përsosur, më të ngritur, më të avansuar, por aj kur i refuzon simet e Zotit, bje qka, thumë me rëdetnahu asfele safirin, bje në nivelin më të ullët që eksiston, do më thonë. Andaj Allahu subhanahu wa taala të regon se, kur njëri nuk e shfiton shqisat e veta, begati që Allah ja ka dhonë, shikimin, dëgjimin, mendimin, pame, kështu me radhë, për të kuptuar qëllimin e krijimit të njeriut dhe për të kuptuar madhështinë e Allahut Gjeleshanu, madhësinë e tij, dhe se ti ke nevojë të madhe dhe je i ngrohtë dhe ke nevojë për një përkull Allahut Gjeleshanu, atë tregon Allahu se bjerë në nivel shumë të urtë të kafshëve, thot Allahu subhanahu wa taala,
Lehum kulubën la jefkahu në biha, kanë zemrë që s'kuptojnë. Walehum ajun la jefsur në biha, kanë sy që nuk shojnë. Walehum adhanun la jesmohu në biha, kanë veshë nuk dëgjojnë. Belhum kel en'am, ata jenë si kurse kafshat. Belhum adhal madje, kanë ra edhe në nivellin e kafshat. Andë kur njeriu ja kthen shpinën si me të Zotit Gjeleshanu, bjerë në nivele shumë të ulta. A nuk janë fakte dhe argumente. Këto dukuri në veritës që ndodhin në botën e civilizume në fojtë asët, kur njerëzit dhe më kanë anë në nivele të kafshëve, me dukuri shumë negative, si kurse është do më thonë, homoseksualizmi, lesbeizmi, pedofilia, kështu më radhë. A nuk janë të dukuri që janë në nivelin e kafshëve, dhe më është vërtetimi asaj që ka të reguar Allahu Subhanahu wa Taala, shekuj me radhë për para se ndodhin këto gjë. Pra, andaj, namazi është ai fistikrimi shpirtit tanë, ajo që të manë ty, që të manë shpirtin lartë, pse se të lidhë ty me atë që është ndalë, me atë që është lartë, me atë me Allahun Subhanahu wa Taala. Nëse analizojmë zeqatin, e shojmë se në çfarë mënyre e bën tentimin e zbutjes së dallimeve me shtresave, mes atyre që kanë dhe atyre që nuk kanë. Është një sistem i përzosur për të zbutur dallimin me shtresa në aspektin ekonomik. Atyre që kanë dhe atyre që nuk kanë, a lere që zeqatje ka dhe njërën shumë tjetër të nësishëm, nuk e len njëri në pasër t'i ngurtohet zemra dhe të haron se ka njëri që ndështë edhe kafshatën e bukës nuk e ka. Mos të habitesh, pëse ti ke këtë mirat, ka dikush nuk ka asë gjë. Andaj, mos të ngurtësohet zemra jote, për të jetë e butë. Mos humbet humanitet nga zemra jote, për të jetë i kujdeshëm, për të jetë që e për rëftyje. Dhe mën kjo, për pasaj kujtoj se këtë kjo situatë, kjo gjendje që të gjendesh nuk është nga fitimi jot, por është dhunti për Allahu Xhaleshanu, se ka njerëz që janë më ditur se ti, por se kanë pasurinë tona, sepse domethënë risku është për Allahu Subhanahu Teala. Qëllimi është me tregu se zeqati luaj gjithashtu rol shumë të rëndësishëm në do të që secili të kupton begatit e Allahu Xhaleshanu dhe pastaj ti lidh njerëzit njëri me tjetrin. Do krijon lidhje të fuqishme në shoqëri ku ai i pasuri kujdeset për të varfurin dhe kur ki i varfuri ditë ta falëndron atë pasuri. Pra e bën bujon, e bën fisnik, nuk e bën koprac, nuk e lën domethënë që ai të bëhet rrok i parës dinarit të vet. Se shumë njerëz nga pasuria e madhe që kanë, vetë ta kenë pasurinë në shërbimin e vet, ata me gjithë potencialin që kanë vendohen në shërbimin e parasë dhe punës. Edhe kjo normalisht është ndryshim i pozitës dhe raporteve që duhet krijohen në këtë drejtim. Puna e agjërimit gjithashtu është vetë edukim, është domethënë privim nga ushqimet halal të Allahu Xhaleshanu për të ditur se ka njerëz të ngrahtë, ka nevojtar, duhet kujtuar edhe ata, gjithashtu për të ngulfatur nevojën e epshit e kështu me radhë. Shembulli tjetër për mos mundar shumë në shembull, shembulli i tretë. Porosia e Islamit e vazhdueshme për bashkëpunim, për bashkim, për shoqëri, për afërsi mes njerëzve. Jo për çarje dhe luftë mes tyre. Andaj Allahu subhanahu wa taala i thot vazhdimisht besimtar që të jetë kapur njëri me tjetrin. El muslimu lil muslimi kel bunyan yashuddu ba'dahu ba'da, muslimani për muslimanin i ngjan ndërtesës ku tullat lidhet mes vete dhe u shëmë ke bejnë e sahabihi dhe pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i gërshëtoi gishtat në këtë formë. Domthonë e lidh shoqërinë njëri me tjetrin. Edhe thret në bashkim, jo në kundërshtim me konflikte dhe përçarje, por të ketë unitet në mesin e besimtarëve. Kështu i thret Allahu Xhaleshanu vazhdimisht besimtar, vetë fakti se tenton të kalon me një fazë të afërsisë së madhe mes besimtarëve, do të inna mal mu'minuna ikhwa, me të vërtetë besimtarët janë vëllezër, domethënë e ngrit statusin e raporteve shoqërore në nivel e vëllezërisë, që është niveli më i lartë që mund të ekziston në organizimin shoqëror. Për atë shkak ti je vëlla i njeriu tjetër, edhe si të këtill duhet ta trajtosh edhe ai si të këtill duhet të trajton ty. Thotë Allahu Xhaleshanu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, kapuni të gjithë për litarin e Allahu Xhaleshanu dhe mos u përçani mes ju dhe kujtojne. Wadhkuru, dhe kujtojne momentin idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kur ishit armiq e Allahu Xhaleshanu vazbuti zemrat dhe u afroi njëri me tjetrin. Andaj Islami e ka rolin e afrimit dhe bashkimit dhe unitetit, e asesi rolin e përçarjes dhe futjes së fitnes në mesin e njerëzve. 4. Islami është fe e mëshirës, bereqetit dhe bamirësisë.
stimulon njerëzit që të jenë të dobishëm për tjerët. Stimulon që të jesh bamirës. Andaj thot Allahu Kur'an wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, ndihmoni njëri tjetrin në bamirësi dhe devotshmëri dhe mos i ndihmoni në armiqësi dhe mëkat. Andaj stimulim për bashkëpunimin tjetër në dobi të njëri tjetrit, në dobi të shoqërisë, në dobi të gjithë njerëzve, pa marrë parasysh kush janë ata. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Khayrukum anfusukum lin-nas." Më i miri për ju është ai që është më i dobishëm për njerëzit. Shikoni, mirësia e njeriu lidhet me çka? Me dobin që ja bën ti njerëzve. Khayrukum anfusukum lin-nas. Më i miri për ju është ai që më shumë ju bën dobi njerëzve. Andaj nuk janë të rastësishme me këtë porosi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Janë të qëllimta për me kultivu tek njerëzit gatishmërinë për bamirësi, gatishmërinë për humanizëm, gatishmërinë për solidaritet, gatishmërinë për të qenë konstruktiv dhe pozitiv në shoqëri, e jo destruktiv dhe negativ, sikurse fatkeqësisht është duke ndodhur në mesin e popullit tonë. Shembulli i pest, Islami s'ka dyshim se është fe e urtësisë dhe fe që përputhet plotësisht me natyrën e njeriu dhe fe e logjikë që kupton logjika dhe fe e shpëtimit. Kur flasim për Islamin, se është fe e urtësisë, do më thonë urtësi, çdo gjë të vendosh në vendin e vet është e urtë. Andaj të gjitha veprimet, të gjitha obligimet dhe detyrat që vijnë nga Islami, asnjë prej tyre nuk është e pamundshme për ta bënë njeriu. Për shkak obligimet që janë të rëndësishme dhe të domosdoshme për çdo ditë, i ka caktuar Allahu gjithë në atë formë që sicili mund të marrë. Për shembull namazin. Obligimi namazit nuk është si obligimi haxhit. Nëse ndalemi dhe logjikojmë obligimin e haxhit edhe të namazit, do shohim se ka shumë dallime mes tyre. Pse namazet obligim që falet për çdo ditë, andaj edhe forma e kryesë namazit është shumë më e lehtë. E ke abdesin dhe ke namazin 4 rekate, domethënë maksimumi që është farz i degës apo i qenis apo i jacis, edhe dy sabahun apo tre akşamin, farzet. Forma është mirë të abdes dhe falë namazin, po s'ka ujë, merr temum. Nuk është problem. Falesh në kamp, po s'mundesh falesh ulur, po s'mundesh falesh shtrirë. Do thotë i ki të gjitha lehtësimet se është adhurim shumë i domosdoshëm dhe është adhurim domethënë që shumë shpesh përsëri në jetën tonë. Po haxhi jo. Haxhi ka obligime të ndryshme të tjera. Duhet të udhësh në çave, 2-3000 kilometra apo 20000 kilometra, varet kush pe kujt vjen. Pastaj duhet të vesh ihramin. Pastaj ki tawafi, pa ki do thotë ki special obligime tjera që nuk janë domethënë të njëjta si obligimet e namazit. Edhe këtu del shesh urtësia. Pse? Se obligimet që janë të detyrueshme dhe që mund t'i bësh si njeri dhe të shpeshta kanë formën e lehtë. Ato që janë më të rënda dhe më specifike kanë formën më të rëndë dhe normalisht i bën domethënë ai që ka mundësi, e tjetër nuk e kanë obligim. E tjetër nuk e kanë obligim. E kjo del shesh urtësia Allahu subhanahu wa taala. E dyta, fe e natyrës, që përputhet me natyrën e njeriu, nuk ka obligim fetar të cilin nuk mund ta kryejë njeriu. Argument për këtë jemi na. Secili prej neve që e kryen një adhurim fetar, që i kin obligimin e Zotit Xhelashanu, është argument për tjerë. Do të janë të mundshme, janë mund të realizohen ato. Edhe përkundazi kur realizohen tek njeriu kanë një efekt shumë të mirë pozitiv. Pra çka? Besimi në Allahun Xhelashanu një. Zbatimi i urdhave të Allahut Xhelashanu nuk ka kundërshtim me natyrën. Pse? Sepse në kodin ton gjenetik, në DNK-n ton, është regjistruar besimi në Zotin një, që në momentin kemi qenë shpirtë. Këtë na tregon Allahu Xhelashanu Kur'an. Do thotë kur Allahu Xhelashanu i grumbulloi shpirtin dhe tha: "Elestu bi rabbikum?" Qalu bala shahidna. Tha nuk jam Zoti juaj, thanë shpirtrat, të gjitha shpirtrat që kanë, që sot ekzistojnë njerëz, që kanë ekzistuar para neve njerëz dhe që kanë ekzistuar pas neve njerëz. Ata kanë shpirt. E shpirti është kriju shumë kohë pas se ne u kriju trupi njeriu. Dhe Allah i ka grumbullu të gjitha shpirtrat. Dhe ka marrë për ty me besën. Duke u thonë, a nuk jam unë Zoti juaj, ka thonë të gjitha shpirtrat, po gjithsesi, ti je Zoti jon. Këtë na e dëshmojnë. Që nga ai moment është regjistruar në DNK-n tonë, në kodin gjenetik është regjistruar besimi në Allahun Xhelashanu. Dhe këtë e vërteton pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë: "Inna Allaha khalaqa an-nasa hunafa." Allahu Xhelashanu i krijoi njerëzit besimtarë, fetare të mushajatin, e pastaj i larguan nga besimi drejt shejtanit. Edhe çdo formë e deformuar dhe degeneruar
vedarguar nga feja, do më dhënë është në ndikimin e ngacimit të shejtan dhe deformimit të natyrës e njëtë. Andaj, është njëri për filozofe musliman, e ka shkojtë një liber, Hajibën Jagdhan, i gjallë i biri të zgjuarit. Dhe ati i bjerë një shemo se si një fmi nëse lijet në gjungël, në bjesht, pa ba, pa non, pa asken, a i në fund vetë dhe të gjenë përfundim për besu në Allahun një. Se është në përputhje me natyren e ti, besimi në Allahun Gjeleshanu një. Andë islam është fejnë përputhje me natyren, andë e fëtë Allahun, fitrat Allah, e në të i fatërat nëse ale, la të dile li khalke la, në këtë formë na e kemi kriur në ju. Në formë që, dhe më thonë, njeriu të pranon mësimet e Zotit Gjeleshanu. Dhe kjo natyrë nuk ndryshon, pa marë prasysh shkush, por të ka një element i jashtëm. Andaj këtë e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Kullu mauludin yuladu al-fitr", çdo foshnjë lindet në natyrën e pastër islame. Edhe kjo do të vazhdojë tek ashtu sikur sa djali në çembullin atij, do të shkencëtarit musliman, do të i gjallë i birit të zgjuarit, ku ai pas jetës të gjatë në xhungël pa ndikimin e askujt, mbeti besimin e pastër islam. Fa pas të çado ndikimet e jashtme. Fa abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassirani e pas e prindrit ose e bëjnë qifut ose e bëjnë krishter ose e bëjnë idhujtar dhe më thonë në varët për ndikimve të jashtme pra qka këzoti Gjeleshanu gjëre që e ka kryu njeriun i ka dërgu për nga merë për t'ja përkujtuar këtë besim për t'ja treguar këtë beslidhje për t'ja treguar këtë rrug të vërtet që nëse ka rënë ndikimin e rëthanave ndikimeve të jashtme të kujton besën që ka dhënë Allahu Gjeleshanu dhe të kthesh ka dhënë pejgamber dhe libra dhe fakte dhe argumente mrekulli që njerëzit domon ku i kanë pa janë bindë më tërësisht se do thotë kjo është forma e drejtë e besimit në Zotin Gjeleshanu. Normalisht se për këtë gjë kanë dëshmuar edhe jo muslimanët se besimet e islamit janë konform të natyrës së njeriu dhe lavdatat që janë dhënë për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gajo muslimanët janë të shumta. Mjaftojnë për shembull fjalat që kanë thënë disa prej orientalistëve, të gjitha këto probleme që i ka njerëzimi sot. Po të kishte qenë gjallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të zgjidhte për një moment sa e pinë një kafe në njëri. Po për do të për 10 minuta, 15 minuta, gjysmë ore. Këto fjalë që kanë thënë muslimanët e kanë thënë jo muslimanët. Dhe tregon se pse? Sepse besimet e islamit janë konforme në natyrën e njeriu. Andaj nuk ka shumë problem. Sikur se një kompjuter, kur e bëhet një program që është kompatibil me sistemin, domethënë programin sistemor që ka kompjuteri, shumë është lehtë instalimi i këtij programi në atë kompjuterin tënd. Mirë po, nëse bëhet një program që nuk është kompatibil me sistemin, domethënë që ti e përdor, për shembull na kemi dy sisteme kryesore, kit Macintoshin e kit tjetër Windowsin. Ti nëse merr një program i Macintoshit do të instalosh në Windows, nuk pranon, e ke vështirë, nuk mund t'i arrish. Edhe kundërt, nëse merr një program të Windowsit, do të instalosh në Macintosh është e pamundshme. Po kjo iki do programi sistemor Windows dhe programe kompatibile me Windowsin shumë lehtë kije, veç klikon domethënë setupin dhe klikon pastaj next deri te finishi, deri te përfundimi. Është shumë lehtë. Nuk has asnjë barierë. Kështu është edhe njeriu me mësimet e Allahut xhaleshanu. Janë kompatibil. Na jemi ai programi sistematik që e ka krijuar Allahu xhaleshanu dhe mësimet janë programet që na e ka dhënë Allahu. Andaj ka kompatibilitet mes vetë, nuk ka kundërshtim tani. Ka dhe shumë gjëra tjera që unë s'duhet të ndalem në to pasi që edhe kohë nuk kemi për mos u bë monoton. Këto janë disa prej vetëm disa, domthonjë shumë pak. Tu ka 20 shembuj që mund të tregon, na i tregon vetëm këto që mos ta zgjasim dhe mos ju mërzisim shumë, për me tregu se Islami është i veçantë, është i dallum, ka vlera të mëdha. Ne duhet t'i mësojmë ato, duhet t'i kuptojmë ato, duhet t'i praktikojmë ato dhe duhet t'i promovojmë ato. Duhet t'i promovojmë. Andaj përpara muslimanët për shkak kanë qenë shembull i mirë për kohëshitë e tyre, jo muslimanët kanë qenë shembull. Sot e kundërta ka ndodhur. Sot muslimanët janë shkaktar që ata të fitojnë një pasqyrë negative për islam. Pse? Se mungon islami në jetën e muslimanëve. Mungon praktikimi islamin nga muslimanët. Duke filluar që nga koka deri te bishti. Pra shkak
kemi nevojë një rikthim në fe, kemi nevojë një rianalizim të gjendjes tonë, kemi nevojë një pendim të sinqertë, kemi nevojë që të rishikojmë gjithashtu kompleksin që kemi fituar me kalimin e kohës dhe të fillojmë të mësojmë fen, të hulumtojmë fen dhe spaku të njohim fen tonë pa marrë parasysh se e praktikojmë. Bëjmë të dimë, bëjmë të njohim dhe të ndihemi krenarë se jemi thatë e kësaj fe, pasi që i ka këto vlerë dhe këto veçuri. E lutim Zotin Xhelashanu.